Që tu bon flak A dëndua shpak Edhe kur t'jen plak Nuk e di unë ty të thash Se atë e ti do t'jesh plak Zdo të kesh të bukuri As nura si jeshi Lote sy të timbulua Shpresa tu zbehet u shua Si shi fjallë që Po prisje nga mua Të mora në krak me ëmbëlsi Edhe të pashë thellë në sy Sot të prendova për jetë të rini Se vite ti kini një nga një Dhe nga ty s'më ndan asgjë S'ka rini as peqëri Por ka vetëm dashuri Se vite ti kini një nga një Dhe nga ty s'më ndan asgjë S'ka rini as peqëri Por ka vetëm dashuri Shuri, vite ti kim një nga një Dhe nga ty s'më ndan asgjë S'kari një as pleqëri Por ka vetëm nga shuri Premiera jon Ftojmë Sybretin ton Për të sjellur materialet të premierës ton E duen mjetë ndihmëse. Ata që ndjekin emisionin regullisht e din që premiera jonë është një variant i vogël teatron në të cilën tëftuar i tanë i shojë materialit për herë të parë dhe kërkojmë nga ta të performojnë dhe naturisht në fund do kemi në basë të duartërgitive tuaj për sëri do kemi një loj vlerësimi për aftësin e tyre teatrale. Në këtë rast kemi dialog midis Cilët janë personajët, sa asumë vetë në Gjergjit dhe Iliri. Dhe shumë në kush jam, Gjergjit apo Iliri? Gjergjit dhe Iliri. Piro është Iliri, ndërsa Zoti Polozhani është, Zoti Shpëtim është... Po Gjergjit, pasi edhe mosha në imponon këto roli. Dako. Mund të fillojmë, dhe më thënë, kur të jeni gati. Eh, more birë, kohë të egra kanë ardhur. Nuk një më njeriun. Sot të gjithë rendin drejt politikës, janë darë vëla me vëlan, njeri PPD, njeni PDSH, njeni BDI, njeni BDK, dhe tjeti YZZ, ZZK. Po ne baba, se po shofë që jemi të dy me syze, ne që nuk ndam, betëm pa buk, as njeri nuk na ndihmonë. Në shkelin kudo që shkojmë, është e domosdoshme të bëmi me njërën parti ndryshe, nuk kam për të nxjerë kur albumin. Edhe ti e fiksuar keq me atë albumin. Gjithë ato para që u dashkan për album, më duken për alalëk. Ti more birë duhet të këndosh në për dasma. Shafimin tani në verë ka një tuf me dasma se vine dhe gurbeqarët, një dasmë të begajt. Një dasëm që të qazimajt, një dasëm në velesh, një në labunisht, një në dologosht, hehehe. Prit, more baba, prit. As një nga këta nuk më merë në dasëm. Begajt janë të majt dhe nuk më marrin se mendojnë se jam i djathë. Berishat janë të djathë dhe nuk më marrin se mendojnë se jam i majt, kurse qazimajt janë bërë familje moderne dhe thonë që nuk bëjmë dasëm me këngtarë, duan dasëm me majtofon. Ashtë ju bëkë shu puna e shqiptarit, nuk dhe më tresa as dheu për këtë tokë.
Baba, mjaft me patriotizme, do vdesim për buk po vazhduam kështu. Të gjithë janë rregulluar. E di që djalin e gaqës, domethënë, atë pirën, atë që të gjithë ne në fshat mendonin se do të mbetej pa martuar, aq i utuar dukej, është bërë këngëtar me famë. Dynjaja thonë, ai është më i miri dhe s'ka tjetër. Gaqë është goxha burret. He, nuk e besoj ta ke derdhur me ndonjë dredhur me ndonjë parti. Po, pa i shpëtim po Lozhani thuaj që ai që ka ngrënë edhe ka pirën në shtëpinë tonë, thonë se edhe ai merret me politikë. U prish bota ore. Shumë. Shumë mirë e bën baba, se ka një tufë me vajza për të rritur. Po ne si o t'ja bëjmë? Po mirë, o birë, mirë. Po mirë, o birë, mirë, pirën e kam rritur unë. E kam mbrojtur sa herë nga kalamajt e fshatit kërë rihnin. Dhe me gaqën jemi shok të vjetër. Do të flas një herë me të, me që është të bërë këngëtar i madh. Të ndihmoj. Do zoti na ndihmon edhe nuk i marr rrugët e kurbetit. Po jo re kur, këtu kemi lindur, këtu do të vdesim. Do bëhet Shqipëria o birë. Do bëhet sa të kuptojmë se ne jemi bërë nga Zoti, që të jemi të gjithë bashkë, atëherë s'do ketë njëri më shumë se shqiptari. Bravo. Mire thot Ilir Shaqiri, nga deti Adriatike e gjithë deti zi, slite ndryshe ve Shqiposh. E drejt, e drejt. Atër kjo ishte premiera jon, uroj të këtë pëlqyer, tani është i momenti i votimit. Njerë të filloj me zotin Pollozhani. Piro se Iliri. Nuk e di, ndoshta nuk do kesh karrierë muzikore sipas tekstit që tha, por megjithatë në teatr mund të luash, meqë fitove sot premierën. Do ta shoh, do ta shoh në precedencë. Megjithatë sot kemi dy fitues, megjithatë me atë që e shihni, të dy janë fitues. Faleminderit të dyve, faleminderit për shumë. Foto arshme, ne ram dakord me gjithë të ftuarit tonë midis tyre dhe me zotin Kim Mehmeti, mos flasim për politikë, dhe ju e mbajti fjalën, megjithatë tu shohim Manjolën me një politikan të njohur. Jo, ai ka qenë William Perry, ministër i mbrojtjes, sekretari i shtetit amerikan, ka qenë nga vizitat më të rëndësishme. Dhe unë thjesht kam kënduar hymnin shqiptar dhe amerikan, ishin shumë foto, nuk e di vetë keni përzgjedhur atë. Ta largoju nga vetë. Jo. Ne nuk ishim gjurë të fisim. Jo, a ishte një personaj i veçantë për tjera arsye, bëjshë ka me Gimin. Ishte një personalitet, jo thjesht i politikës, por kishte mbaruar konservatorin. Shumë. Për muzikë, për kompozicion ose për piano. Edhe ishte shumë dashamirës i artit. Bukur. Në këtë pjesë kishte vlerë, si Rubens. Rubens ka qenë nga pikturët më të mdhej, po edhe diplomat, ambasador, po. Dhe një obortar, nga ato obortarët patru, i thotë, o, thotë, si të themi zoti, ambasador, po e englendiseni nga pak dhe me piktur? Jo, është artist, i thotë, që nga njerë englendise dhe me politikë. Nëse e kishte më të rëndësishme artist. Është për ju dhe liceut, po. Foto përsëri me profesorin Kantos, po. Kam kujtime shumë të mira, Gaqës Druli ka vdekur, edhe... Foto e bukur, kujtimi bukur. Këtu e mi një sken, duke sigur teatri operas? Po, këtu jam në rolin e Carmenit, në operën Carmen në Shqipëri ose në Greqi, kanë qënë dy shfaqe. Është nga operat më demokratike, më populore, më të bukura.
Këtë foto e mbaj mend, kjo është kur unë mbaj një vesh. Po, e festivalit. Kjo është foto që kur unë e kam parë për herë të parë Manjolën në festival. Ka qenë interesant se atë vit për herë të parë është transmetuar festivali për shqiptarët kudo që ndodheshin me satelit, vit i parë, diçka e tillë. Mirë, ne në Struge shihnim edhe pas satelit, sepse e merr një vjedh rozi. Dhe kishte një sukses. Këtu jeni kam përshtypjen jashtë me Kolin? Po, në Strasburg, me tim shoq dhe vajzën e madhe. Okej. Dërsa... Me që folim për vajzën. Aty është kur kam lindur vajzën e vogël, Sindin. Kjo është Sindi e vogël. Janë parë në përsëritje, mirë po të njëtat fjalë mund thuhen për gjëra të tilla që pa diskutim në momentin që të gjithë ta do të bëhen prindër, do ta kuptojnë që s'ka asgjë më të shtrenjtë në botë, në jetë, se fëmija. Dhe mua më duket paradoksale ose qesharake ajo të krahasoj fëmijën me librat që shkruaj, apo me festivalet që kanë fituar, apo me të çmimet, se asë nuk mund të krahasohet. Të dashur, falenderoj mysafirët tonë për sinqeritetin që kanë. Me këto po mbyllim rubrikën e maturës dhe do kisha lutur pjesën e sponsorëve, pra reklamat e sponsorëve. Premiera jon. Miq të dashur, po vim në një rubrikë e cila nga shumë njerëz është komentuar si një ndër më interesante që ne kemi ftuar ose kemi propozuar saktësisht në emision. Është momenti për të filluar premierën tonë në Poshka Art Teatr. Ftojmë në skenë shkurtën e cila do të sjell tekstet. Dersa mysafirët tonë japin zarfet, po ju informojmë, pra ata që na shikojnë për herë të parë, kronika ose rubrika e premierës do të thotë që ne përgatisim një material, varësisht nga mysafirët që kemi dhe ata duhet të interpretojnë natyrisht jo në rolin që ato kanë, domethënë, po imagjinohet sikur janë të tjerë, personazhe të tjerë. Për shembull, kemi sot kë Benin me Gonin. E kush o Benin, kush o Gonin? Kush o Benin, kush o Gonin? Kam përshtypjen që ti duhet ta dish Hakim. Jo, unë nuk e di skenaristë ka sjell drejt për drejtë, nuk i din tekstet. Ma merr mendja se unë duhet të jem Beni. Mirë, ashtu do të thonë masi na fillove me Nazimin. Nazimi është Beni. Po, atëherë do të thonë edhe mbas sa kaloj intervista me Etnoizët, po shkojmë si Mastrani, do të thonë letet këy. Po, Beni. Beni unë do të jem. Goni. Fillon Beni. Beni dhe Goni. Po mbetë gjithë kohës mbi libra more Goni, a thua se do japish zidhje botës, su kur merë vesh. Jo, po ti ma ato këngat të tua do japish zidhje. Tu kishë e zë mirë, po ti s'këndon, bën muha bet dhe thua se këndon. Po ku merë vesh ti nga hip-hopi? Ti e kotë fare... Si s'ka mund mundësi t'i njohë ato Etnoengjujt edhe dhe shikoj e ti atere kush është repist edhe kush është kush këndon dhe të nërë. Po s'ka njeri nuk më kupton mua njeri këtu. Etnoengjujt. Kush janë këta më bu? Për nga emri këta nuk do dujt ishim të rëzikë shë më shumë në gjajnë e ansambël për këngë dhe valle populore. A e kupton sa kotje të ashi, sa smer vesh, sa mbrapa bote je, nuk i nje Etnoengjujt, po s'të vjen turp, po ik mëre se ku mer vesh ti nga hip-hopi. Lako, unë jo vetëm një njëri, Nazim Rashitin, gazetarin më të mirë në Macedoni. E kam komëshi dhe remëtash më ka përshëndetur dy herë. Është personalitet fiks, i pastër. Besa dhe i bukur. E jo ata Etnoengjujt për çfarë fleti. Shqipkoni, të lute mua mos më ofendo për Etnoengjujt, se do kesh punë me gjithë shqiptarët edhe ke problemat e re. Oho! Ti kujdes kur përmendet në Engjit. Boj ken lako plako.
pika më e lartë me moral dhe nder është motra. Po prandaj. Prandaj mua më vjen mirë kur them I'm proud to be shqiptar. Premiera jon. Premiera jon është një mundësi për të ftuarit tan të testojnë veten në fushën e artit. Irma e ka provu veten në këngë, por nuk kujtohet të kesh luajtur në një film ose në një rol. Jam aktore e keqe. Je aktore e keqe? Sa e mirë ose e keqe, do të provojmë tani. Profesori nuk po komenton më duke, kështu që do ruaj surprizën pas tekstit që do na vi. Ftojmë subreten ton, vajzën Teutën. Dhe pa profesor, në rrë. Po bëj një njohje të shkurtër, të ftuarit tonë nuk i kam parë tekstet, këto u a them unë, në mesko të bëj një njohje të shkurtër. Atë që do luajnë, aktorët tanë, profesor Abdulmenaf Vegjeti do quhet Piro, ndërsa Irma ka emrin më të bukur në karrierën e saj, sonte do quhet Shef Qete. Kjo është fati jote, çfarë bëj? Piro dhe Shef Qete janë burrë e grua dhe kanë një lloj problemi që do ta diskutojnë tani. Irma ka pretendime në karrierë, Piro po ashtu, ti dëgjojmë çfarë kanë për të thënë. Kemi dialog, të më thonë këtë, po. Dhe më thonë, këtë do flasën në përgjinja, ma po unë të lezoj që ka ka këtu. Po, atë që rolin që luan ti si Shef Qete, dhe lezoj si Shef Qete. Profesori është Piro, dhe lezon Piro. Dhe më thonë, është dialog, apo jo? Po, dialog, po, dialog i lezoj, po. Dhe më thonë, që bje që të filloj? Pa tjetër. Po, Piro, po. Oke. Kuj do tjetë gati? Shumë emocion, po gati, mund të filloj. Sa zëtë mirë që ka kjo Irma, bilbil fare. Nga dalë për burë, se tranë veshët në tokë, mbete gjithmonë karafil ka menja. Nuk shiko halët e shpis, po shiko si e ka emrin ajo këngëtarja, Irma Libohova. Unë jam trendi, moj grua, dita, shio jetën. Si jam si ty që mbetë gjithë kohës me kokën mbi libra. Do së murësh nga tensioni, do bësh pa gjak në fytyrë si ai shoku i ty punës, ai që ka një 15 tituj bash profesor, doktor. Ama këtë bësh me profesor doktorin më të mirë në Wales. Ti bësh dhe lëmë. Po t'ishe si puna ati, do i kishin vut pak të në gjusmë në pasurisë ati. Kurse me menjen tate në alet tokë pas i gjo. Po edhe ti të kishe gjusmë në zërit të Irma Libohovës, do t'kishe bërë gjitha të para. Shiko, mos më kraso me ato mua, se unë jam gru serioze, po gabimi imi... Gabimi imi vetën më është që të vajta të mora ty. Shishi, e po gabimi imi vetën më është që të letë të takohësh ma atë profesorin. Ato, Abdulmenafin. Ska për qkelur më në shtëpin tonë, o unaj. A, atërë dashke luft, bukur. Po e të gjohë me atyrë me Libohovën, ta s'jelë të jo të më pako, mund shpi. E ka ndruar teksti, në fërë, s'ka që kështu teksti, Irma po improvizor. S'ka ndruar, jo. Jo, thë... Jo, jo, të si... Kam thënë pako, se valë dojë Irma Libohova ta kapi përdore, aje, e të tonë, kjo ishte problem. Gjelozemi? Gjeloz? Gjelozë ti? Ama ti je më e mirë se Irma Libohova. Pa edhe ti je më e mirë se Abdul Imenaf. Si duke dhe kalun provimin apo jo, dhe i marim aktor? Po!
Profesor, shumë mirë, profesor. Ka një del artistik të fshefur, së duket. Unë base nuk pretendoj të krahasohem me artistën. Shumë bukur, bukur. Dakor, erdhi momenti i votimit. Shojmë kush ka qenë aktori më i mirë. Njëherë të fillojmë atë dorë të kemi për profesor Abdulmenaf Vegjetin. Tani dorë të rritën për Irmën. Pyet babaj fëmit, cilin e doni më shumë, baban ose maman? Thot, maman, tjetrin, cilin e doni më shumë, maman, po thot edhe unë maman. Edhe unë jam për Irmën. Si pas ti votimi, regjia më lemron që ka fituar dhe aktoreja e teatrit ton dhe jetë Irma Libova. Kjo fitore përsëri do të festohet, dhe tani do festojmë me një këngë të re të Ilm, ose një këngë fituese në duke të këngës magjike. Jo, është kënga e këngës magjike, prapë të ti do vi, që kam fituar qëmimin e parë. Ilm Ali Bohova! Gjithë të shtonë gjeneratat. Të janë tekste mbi të cilat ju do të interpretoni, faleminderit shumë. Nëse nuk gaboj, ke një tekst goxha interesant. Bëhet fjalë për dy role, një nga ju do jetë vajza dhe një nga ju do jetë mamaja. Kështu që buran dashkes dashke, si në kohën e Shakespeare-it. Femrat si babaj. Dhe skam. Është e urdhëruar që të jetë mamaj. Në kohën e Shakespeare-it rolet e ka dhe mama me femrave i luanin meshkujt. Po. Unë e di që Olsa i përgatit këta punë, këta kurthe, po si do qoftë. E përshëndes. Okej. Olsa është njëra përveç regjisore e këtij emisioni, regjisorja ime e preferuar, e ci me shfaqen e të cilës morëm pjesë në festivalin e Gjilanit, ku morëm edhe shpërblimin vendin e parë. Bravo! Bravo, Olsa, imagino kur ti ndjesh krenar, imagino që ndodh me mua ose me pjesën tjetër që punojmë me Olsen. Shumë bukur, falinderit edhe njerë. Vajza, nëna. Me arë sa e kuptoj unë, vajza është Eneda dhe nëna është Burani. Filojmë? Po, filojmë. Mama, unë duhet martoj me një aktor. Larkë qoftë. Me aktor? Kurën e kurës. Po e mori vesht ytë atë që ke qef të martosh me një aktor, do t'a bëjnë namin, do t'a bëjnë mojnë. Ohu, mama, unë e kam enduar dhe nuk m'intereson, është jeta ime. E, ta ka marrë mendje ndo njën nga ta shoke që t'ka zëna që të teatri, të teatri i Tetovës. A i me flokët e gjata si duket. Po jo, mama, Burhani ishi martuar. E, po a i me ata sytë e shkruar si gjarëpër. Petriti? Edhe a i, mama, i martuar. Edhe Aliu, i martuar. Edhe Blerimi, i martuar. Oh, moj, për këta të Tetovës, pas kam punë tjetër, moj vajz, pas kam vdekur për një qigrua. Nejse, kush do tjetë nuk ka... Nejse, kush do tjetë nuk ka bur aktor. U lodha duke ndjekur gjithmonë këshillat e tua. Doja të bëhesha këngëtare, nuk më latë. Është bërë vipe dhe ajo pispiruqa e ka ti të parë. Unë mbeta. Për këtë thua më që është bërë vipe. Ja pra për atë e ne i da tarifën. Po e ju e meriton të bë, të bëft nana se ka goxazën. Kurse ti do të trembje dynjan me zërin tëndë. Kenë gjarë nga jutatë. Mama, nuk kuptojemi dhe pikë, unë po iki.
Po hik më hik. Po ik mo ikim në të mërë të keqen nëna, po u ka, u pa kjo pun, dhëndrin aktor, të pak të nuk është aji qafira i Burhan Amiti? Premiera jon. Faleminderit, premiera jon. Premiera jon është një tani rubrik standard në cilën të ftuarit tanë luajnë një tekst të cilën ne e përgatisim. Ata nuk e kam parë dhe Ksara dhe nuk e kam parë. Ftojmë vajzën që do sjell tekstet të hypë në skenë dhe të përshmëndajë largetën, po. Një sandri dhe kush do luaj për juve? Qana? Qano ose Meli? Qano. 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 Tani ju rock and roll jeni, po dhe aqë rebella sirin që mos t'i lezoni. Soli shumë. Tashi, kështu, sa për të sqaruar, kjo është situata. Të dy aktorët kryesor që janë në këtë rast, Loli dhe Coli. Coli është Sandri, Loli është Qano. A pra, këtë kështë thonë, dhe u shonë Coli. Coli është këtë. Coli, besor dhe të rastin Coli, për në këtë rast Sandri është Coli. Coli dhe Loli janë shites kaseta shpirat. Do të aletëzoj këtë unë. Po, po, kur vi do e diskutojnë, vetëm sa ta shtroj gjithë situatën. Unë jam për këtë punë. Coli dhe Loli diskutojnë dhe e çuditshme është që Coli është fans i madh i Shekullit Dreqit dhe Loli është fans i madh i Sandër Gjokës. Dhe kjo ndodh në ky dialog ndodh derisa ato vazhdojnë e fillojnë zhvillojnë bisedën. Shkojmë? Gati? Do ta filloj unë. Coli, a e ti? Po, Coli. Coli. Ajde kaseta me shumiz dhe pakic. Afroj muzikën më të mirë për dasmat dhe sebete tue familjare. Sebepet apo sebet? Sebepet, po. Sebepet. Ade Loli, fudja. Ako Loli. A më di me lecudje, be. Ku pas e një direku. U emocionua. Loli u emocionua. Ajde Loli, ajde. Hajde një kaseta me shumic dhe... Pakic. Pakic. Këtu muzikën më të mirë në trek. Vetëm ne kemi Aleksandër Gjokën. Bleni diskun e ti vetëm për... Njero. Një cent. Më fa, njero. Bleni diskun e Shekullit të Dreqit vetëm për... Një euro diskun e Aleksandër Gjokës ju a japim për kusur. Më mashtë të keqen, Sandri. Blini këtu të këne e madhin... E madhin, më ngonë të janë. Po, s'ka për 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 Aleksandër Gjoka. Po, s'tjeri në Shekullit të Dreqit. Po, s'tjeri në Shekullit të Dreqit, merën në përtuqaquar gjyshërve. Jo, po, s'tjeri, po, s'tjeri në dhe. Shumë të dëgjova unë ty. Shke që talë Shekullin e Dreqit ti? Po, të shtë duhet. E kam... Qani unë qunë halë, une. E shfarë pas e kërë duhë shanë Aleksandër Gjokën? Edhe njërë se nuk di gjotë. O, vërtet e një? Po e njohë. Më ka thënë që ti ashes disqet do këndojë për lek të dasë me vlajnë. Kurse Shekulli Dreqit këndojë papar... Papar. Papar, atë dasë me ime, qunë halë mo. Qunë halë mo. Qënë halë, mo! Qënë halë, mo! Qënë kanë qunat të mirë, mo! Do zotë i shqitë të disko se janë pas një pare të shkretë. Do zotë i vërte u shqitë të disko... Isha mirë. Ishe mirë. Do shumë që da tome shumë. Shumë shumë. Mja, mja! Mja artikullimin.
Në artikulimin e fjallëve. Edhe qani ju ishte shumë. Ja, shumë ju. Ka fillur të dhe. Ka një faqit. Pas ka akoma, pas ka një faqit. Ka akoma. Loli. Në më lese e bëjmë mas spektaklin. Ah, këngëtarë, s'ka nas një parën. Aleksandër Gjoka më ka kërkuar borç një 2-3 herë dhe s'mi ka kthyer. Gjynaj shka jeti, gjitha i burë. A i sheklit ka dhe një tufë me kalamajnë për të mbaj të riziu. Më mirë jemi nëse këta artistët. Ka moj, ja. Shë bravo, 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 fantastike, bravo. Po pëlqeu? Po. Nëse suhet s'puna me kasetë, mund t'i majmë edhe aktorët e neve këtu. Atëherë, të shojmë. Njerë, si ishte, qojmë reagimin për qani unë, ose shekullin dreqit. Po, për qunin e allës të Colit, Sandër Gjoka. Korda tërë si pas gjitha gjasave, Sandër Gjoka ose Coli fiton premierën. Bëja, falemderit. Po bëja dhe impostim unë, do më në tonaliteti, zërin e... Shushu që ndoshta për kësaj të përdojnë. Do më nuk isha në zotin. Jo. Pas këshitën të njerës. E ke provu këtë. Me që qekulli dreqit humbi, ti digjojmë atërë si do këndojmë për neve sonte këtu në Poshkar Teatrë. Premiera jon. Para se të fillojmë me premierën tonë, deshin të falenderojmë njerëzit të cilët na ndihmojnë, kompanit që na ndihmojnë sponsorizimin ose realizimin e gjithë këtij spektakli. Falenderojmë Red Rain Energy Drink, pije origjinale nga Kanada, e cila është energjike dhe ka në përbërjen e taurinë, e cili njihet për efektet e saj pozitive në organizmin e njeriut. Po ashtu falenderojmë Universitetin e Evropës Juglindore, falenderojmë Bashkinë e Strugës, Komunë e Strugës, e cila ka hapur tani më sezonin veror, Trimen Lum, Shqiponia Ryzen, Hotel Royal, Hotel Bar Restoran Arabella nga Kërçova, ashtu është Hotel Bar Restoran? Shopping Qendra. Shopping Qendra Arabella nga Kërçova, dhe natyrisht të gjithë mediumet e cilën e mbështetin. Fakti, Lajmi, Koha dhe Magazina. Falenderoj të gjithë. Është momenti premierës tonë, të cilën aktorët, një nga aktorët dhe dy këngëtarët e ftuar do kenë mundësinë për të luajtur një rol. Pa u mirëkohë, ftojmë sybretin tonë të sjellë tekstin e duhur. Kush do luajë tekstin nga vëllezrit? Lushti Dervish apo Aziz? Historia është si vazhdonë, kemi një aktor i cili quhet Lindi, i cili ka pak vështirësi me karierën e ti, nuk është aq i talentuar dhe aq i suksesshëm në talentin, në dëshirë për të theksuar talentin e vetë, dhe do luhet në këtë rast nga Gazi, dhe Azizi pasaj do, ose Dervishi, kush do luhet? E vendose Dervishi? Dervishi do të bëjë pjesën tjetër, do më thënë, diçka, çdo gjë që nuk është Lindi, je... Këti radhën për të lexuar. Dakor? Po dakor. Jeni gati? Duhet ta kujtojmë, mos harrojmë që kjo është bazuar në një skenari i regjisorit Ol Samaze, bazuar në një karakter e një mikun ton, aktorin Lindi Metemi, i cili ne përshëndesim në fund të ekranit. Ndryshe me që po e hapim të rastisht historinë, ndryshe nga vetë situata, ndryshe nga realisht që është lindimi, këtu ky lindi ka edhe pak probleme tjera, nuk shef mirë, nuk dëgjon mirë, kështu gjë tjera. Kështu që i ka kushte personazhi? Po, po. Nuk shef mirë, nuk dëgjon mirë? Po, gjithë tjera i ka. As nuk shef. M'fal se shoh dot. Çfarë lexon këtu? Vrap vet.
kujde dhe ai ai gazment paja ai fillon një nga aktorët më të mirë mos ngelet njëri në këmbë okay. Të desha të thësha Ale fillon kush fillon fillon Lindi pari po Lindi jam unë ti je Lindi po po pastaj këtu gazmenti një sekond gazi prit pak në fillojnë Lindi një Lindi po. Unë jam gazmenti? Po. Hajde për. Atëre do vras veten. Kur u bë dhe ai gazment paja të jetë një nga aktorët më të mirë, mos ngelt njëri në këmbë. Gazment do qor, po pse ti je? Gazmentin lëre më njëan, vetëm o qor, aty fillon. O qor. Ah, po më fal. O qor, po pse ti do jesh aktori më i mirë? Pse çfarë kam unë më pak se ai? Asë një centimetrë nuk është më i gjatë se unë. Unë jam më i bukur se aja, ka lezet, jo si aji që është steri zi si fund kusie. Opa! A e këtë të i bukuri? I bukuri dhe u ti? E ke parë vetën si je? Imagino, se sa mbrapa bote je, ti se ke, ti se i ke këngëtarët Të preferuar vlezri dervishi. Kjo është dobësia. Se çfarë ke me vlezrit dervishi ti, ha? Po ti je i shitur për vete, s'të pëlqejnë ty vlezrit dervish, të pëlqejnë çileta me shoqje ti. Tur. Burr në mosh. Pëlqejnë salte çupave. Më mirë shalet e çiljetë se sa shalet e vlezrit dervish. E thasi me shpeqë. Gjelos kur nuk të buesh i famshëm. Dhe i e një ekip të zemrë se e kishe u shporn nga kampionati. Shqyqyr që humbën ata italianet. Gjo këtu ti, ti dhe Gazmend Paja, më merni të keqen mua. Më mirë ti esh me Italin se sa ti esh me Kamerunin si puna jote. Thua që jemi nga një fshat se do të kishe bërë hasha për të gjithë jetën. Unë të çfarë? Ta them këtë? Unë të kam dhirë ty dhe Gazmend Paja dhe gjithë portokallin. More vesh apo jo? Gazmend Paja në një gjithë dynjaja dhe e do. Po ty që nuk ka asë një cupe që të merë Ske marrë syza dhe kuptoj. Nuk për burr. Asnjë çup që të merr për burr. Asnjë çup që të merr për burr. I vurem marrizën nanës dhe mbetet pa martuar. Mos më qa mua atë hall ti se ika se kanë koncert vlezri dervishi, se po të rrim me ty do të shmendem. Kjo ishte premiera jonë, të shojmë tani nga vetë votimin se kush doli më mirë. Njerë për dervishin. U lodhë pak, u djersua. Dervishi për nasin. Dervishi për nasin. Për gazin, ma të e për nasin. Nuk ishte marrë dhe syta dhe sledzojmë mirë. Nasi. Me arë sa e shikoj unë, Nasi është fituzi dhe përshka këtë fitimi që ke, ose fitora që bëre, po shka arë teatrë, po dronë një bluz me logon e kompanisë tonë. Këtë edhe mrapa e ke po shka arë teatrë. Êshtë... Urime. A ka ndo një dialog tjetër të bëjmë tani? Ka një surprizë tjetër, Olsa dhe Gjeladin Poshka të ftojnë të zyrtarisht të luash në një projekt artistik që do të bëhet tu në Poshka Art Theatre. Wow! Kjo uroj mos tjetë të në basa saj që thashune para.
Dhe e dyta, sa nisa të them, po miku im Agimi më prolavi, si që thonë, më arriti që të më thoj për para, tani, sa po, sepse nisa të them që ishala nuk më bërtet Olsa me Xhelon jashtë kamerave, që po qishte e dialog që bërë, mërë. Po dersa më bën ftesën e pas kam pranuar dhe e pas kam merituar këtë bluzën unë. Ha? Do që shkoj bukur për fund, mendoj që do t'a mbyllim me një këngë të përbashkët që kemi unë me Lezër Dervishi. Mikrofon.